Rreth 2 ton marijuan janë sekuestruar pas blokimit të skafit oqeanik në detin Jon në një operacion të përbashkët të policisë së shtetit, Guardia di Financia, Frontex dhe policisë greke. Pas 6 orëve ndjekjeje në det, operacioni nisi në orën 14:03 shkurtit, përfundoi me kapjen e një skafi me drog në Karaburun, ndërsa policia shqiptare bën me dije se në bordin e Gomonës u kap një shtetas shqiptar 54 vjeç nga Vlora dhe një shtetas italian 39 vjeç nga Brindisi, ndërsa 3 të tjerë janë në kërkim. Pasi arritën të largoheshin. Mediat greke dhe ato italiane thonë se një avion Frontex pikasi Gomonën dhe filloi ndjekjen, ndërsa ajo ka ndryshuar kurs duke u futur në ujrat shqiptare, pasi kaloi nga ishulli Othonos në Greqi. Deri më tani bëhet me dije se janë gjetur edhe sekuestruar në det 110 pako nga policia greke, 12 pako nga ajo italiane, të cilat mendohet se janë rreth 2 ton marijuan. Ndërsa operacioni vijon nga policia greke, italiane dhe shqiptare për kapjen e trafikantëve të larguar dhe zbardhjen e mëtejshme të këtij rrjeti. Gjatë këtij operacioni u kap edhe një gomone në perëndim të ishullit të Sazanit, e cila dyshohet se vinte nga Italia për t'u ngarkuar me lëndë narkotike në Shqipëri.